Tani zonja kryetare, e para njerëz që turpshme nga ana juaj drejtimi kësaj seance, mund të japësh fjalën për procedurë. Nuk je ti që selekton se cili deputet duhet flasë dhe cili jo. E dyta, unë jam antar i sekretariatit procedurës, etikës dhe votimeve. Kjo zonja këtu do të dalë për jashtë. Urgjent se fjalon rrugaçës, rrugë këtu nuk më përdor. E dytë, erion braçë. Shoku e Edi Rama, ai na mori malli ta shohim, ta përqafojmë në lart madhnin. Të marrit defet dhe të bashkohet ka bas mëse qesë, okay? Se në ka mytë prerat me ato që nuk i ndisën e lekta të godet dhe ku janë arati. Turp keni!